Një burrë që përshkruan veten në profilin e tij në rrjetet sociale si Spider-Man i përjetë, u pa duke u ngjitur në kullën 60 katëshe Sales Force të San Francisco të martën në mëngjes. Sipas mediave të huaja, ngjarja ka ndodhur rreth orës 9:30 të mëngjesit, kur një burrë që shihet duke u ngjitur në kullën Sales Force tërhoqi një turm shikuesish. Gjithçka po shkon mirë. Të doja të kisha pakuit, citohet të ketë thënë ndërkohë ai, i cili me arritjen e majës së Rokaqellit, rreth 300 metra më lart, rreth orës 11 u arrestua. I identifikuar si 22 vjeçar Mason Deschamps, ai postoi në historinë e tij në Instagram gjatë ngjitjes. Deschamps tha se ai kohët e fundit filloi të ngjitej Rokaqellit për të përhapur mesazhin e tij kundër abortit.